Sot është dita e shenjtë për ne krishterimin ortodoksët, kudo mbar botën për lindjen e Zotit tonë Jezu Krisht. Ditë të tëra kemi kaluar ne nëpërmjet meshave të cilën kemi bërë gjatë periudhës 40 ditore dhe sot ne festuam me madhështi lindjen e tij. Gjithë krijesa gëzohet, gjithë njerëzit gëzohen e lumturohen në këtë ditë të madhe të kryqëzimit. Do të uroja gjithë besimtarëve të mi, ortodoks, të kenë gëzuar këtë ditë të shenjtë dhe të shtrenjtë për ne, të kenë shëndet e lumturi në familjet e tyre, të kenë mirë të gjithë ata që janë të larguar jashtë vendit, fëmijët e tyre apo të cilindo që dhe kudo që janë në përbot. Do të uroja edhe me shpirt kryepiskopin ton Anastasin jetë gjatë dhe punë të palodhur. Do të uroja episkopin ton Hirsi Andonin gjithashtu punë dhe shëndet dhe lumturin në punën e tij të krishterimit. Gjithë të krishterëve, kudo që janë, uroj gëzuar për shumë vjetë krishtlindjen. Ditë të gëzuara edhe qofshin mirë.